Pas gjykatave dhe prokurorive gjatë këtij viti mund të kemi dhe boshatisjen e parlamentit dhe kupolës së administratës. Parlamentimi vjen nga kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja, sipas të cilit me ngritjen e byros kombëtare të hetimit do të nisë pastrimi politikës. Byroja kombëtare e hetimit do të ngrihet 2 muaj pas krijimit të Këshillit të Lartë, pas ngritjes së Këshillit të Lartë prokurorisë dhe është një janë institucione të posaçme për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar në radhët e zyrtarëve të nivelit të lartë. Dhe këtu nuk ka dallim. Pa dallim. Mund të kemi një spastrim të parlamentit? Do ketë spastrim të gjithë niveleve të politikës, të administratës lartë nga elementët e korruptuar. Pa dallim. Për këtë e kemi ngritur shpakun. Dhe duroni. Ndërsa parlamentarët kanë marrë pushimet, vetingu po vazhdon. Punën me filtrimin e kandidatëve për KLG-n dhe KLP-n. Me skualifikimin e një pjesë të tyre, kryesisht për shkak se nuk justifikojnë pasurit, pas shtatorit mund të kemi dhe një rehapje gare për kandidatë të tjerë. Në momentin që Komisioni Pavarur i Kualifikimit do të përfundoj procesin e vetimit për të gjithë kandidatët për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë, listat përkatëse me ata që e kalojnë do t'i vijnë në dispozicion gjykatës lartë dhe prokurorit përgjithshëm. Në rast se do të ketë vakanca sipas niveleve, natyrisht që ligji ka përcaktuar rishpalljen e garës. Pretendimet për favorizim politik të gjyqtarëve apo prokurorëve të caktuar, Ulsi Manja ishte të pabaza. Komisioni Pavarur i Kualifikimit, as më shumë dhe as më pak, po zbaton kushtetutën dhe ligjin. Natyrisht janë autonom vendimarrjen që marrin. Të hënën është rradha e Medibitit nga gjykata e lartë për të përballur me vetingun nga trupa e cunguar e kësaj gjykate. Sprovën deri më tani i kanë kaluar vetëm kryetari Xhezeir Zaganjori dhe Ardian Vorani.